Nostalgji për politikën, Jozefina Topalli publikon fotot 3 viteve më parë. Emri i saj është rikthyer sërish në skenën politike dhe sidomos brenda Partisë Demokratike. Jozefina Topalli, prej 8 vitesh kryetare parlamentit në qeverinë e PD-s, është kthyer pas në kohë. Ajo ka publikuar një foto të 3 viteve më parë ku ka dalë me kryetaren e parlamentit italian atë kohë, Laura Boldrini. 3 vite më parë, sa shpejt kalojnë vitet, me kryetaren e parlamentit italian, shkruan Topalli në rrjetin social. Është e paqartë ende nëse Topalli do të rikthehet në politikë pas kaq shumë vitesh mungesë.